Kesh të menu me veti, sa sen di bana, dhe më thonë që tash pezojmë, edhe kur kalojnë do vjet thujmë, wow, që kena mujt mi ba, e pse e kena ba, kështu për shembull, a din që tash une, me shumë vetëbesim dal me qëtë perik jashtë edhe krejt, ose i bëj sytë e pembe, under eye kështu gjithë, e, kur po kalon një kohë tani, po të vjen marrë për aksioneve tua, din qysh ke, qysh e sill, ama normal, këtë senet bojnë qysh ti ndjen. Cilat janë do sene që i keni bërë jo dhe që ju ka ardhur marre, që ju vjen të marre tash? Jo marre, po me thonë, wow, që e kom po që ta. Unë për shembull fotot e gjimnazit ku isha zeftyra, kënina këtë bardh. O total shumë diferencim se gjithë më pas qef më kanë zeshkanje, më kanë ma e zeshtë, ku menu që pse qas shirkun e zi, unë jam, do me thonë, zeshkanja ma e zeshtë të e, tani ose shtiklat, o sot në gjimnaz vitin e parë shtiklat janë kanë shumë e në qatë herë, me shtiklat holla, krejt, e i tham, si jam normal. Tregom një qika që keni bërë ju naj sen që ju vjen tash, wow, që keni mujtë me ba.